Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. Gardisti Alketa Rapaj, 44 vjeç, sot vrau me armën e tij të shërbimit bashkëshorten e tij, 36 vjeç. Ervilma Seferi ishte nënë e një fëmije të mitur 2 vjeç. Vetëm një javë më parë, në datën 6 shkurt, një tjetër burr vrau gruan e tij në qytetin e Vlorës. Ndërkohë një inspektor i policisë ngacmon seksualisht një vajzë 15 vjeçare. Shokët e klasës, disa 14 vjeçar, përdhunojnë me anë të shantazhit shoqen e klasës, 13 vjeç në Kavaj. Punojnësi policisë në Kosovë përdhunon një adoleshente, e cila ishte paraqitur për të denoncuar një tjetër përdhunim pranë organeve policore. Në 2 janar këtë fillim viti, burri i dehur vret gruan dhe kunatën. Rastet janë të shumta, të shpeshta dhe argumentet janë shokuese. Janë të panumërta gratë që kanë humbur jetën nga duart e burrave këto vite demokraci. Gratë varfra, gratë pasura, intelektuale ose jo, besimtare ose jo, të gjitha kanë një emërues të përbashkët, burrat. Duket sikur ndaj tyre është shpallur një luftë që nuk di të ndalet. Kush po i vret gratë? Kush po i lë fëmijët e tyre jetim? Çfarë ka ndodhur me shoqërinë shqiptare pas viteve 90? Do të flasim sot për armikun e grave, me Neli Demin, mjek psikiatër, dhe Eris Dhamo, sociologe, pedagoge e Fakultetit Shkencave Sociale. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 Debat. Megjithatë, përpara se të nisim bisedën, unë do doja të shihnim një përmbledhje të ngjarjeve të ditëve të fundit dhe pastaj kthehemi në studio. Që në nisje të tij 2019 hyri me një ngjarje të rëndë brenda familjes, kur në 2 janar në Ballsh gazmend Musta vrau me thik bashkëshorten dhe kunatën e tij. Krimi ndodhi pas sherrit që Musta dhe Gentiana Çausha i patën pasi 34 vjeçari nuk e lejonte të shkonte tek prindrit. Në 12 janar në Tiranë në zonën e Unazës së Re, Majlin Mema qelloi për vdekje me Kallashnikovi zhvjerën dhe vjerin, Bujar dhe Valentina Mata. Më pas ai i dha fund jetës duke u hedhur nga balkoni i shtëpisë 3 katëshe. Sipas policisë, ngjarja kishte si motiv konfliktet me ish bashkëshorten e cila jetonte në Suedi dhe kishte marrë kujdestarinë e vajzës së tyre. Në Vlorë më 6 shkurt burri mbyti me duar bashkëshorten e tij gjatë një sherri dhe më pas preu damarët e dorës. Teodor Lera, 57 vjeçar, dyshonte se bashkëshortja e Valera e tradhtonte, ndaj dhe i kishte kërkuar të largoheshin nga Vlora së bashku me 3 fëmijët. Refuzimi i saj çoi në krimin e rënd. Jemi kthyer pra në studio dhe unë doja ta nisja me sociologe në fakt. Kush po i vret gratë? Pyetje vështirë. Jemi përballë situatave të ndryshme dhe dhune ekstreme deri në vrasje. Kush po i vret? Pyetja përgjigje drejt për drejtë është po i vret bashkëjetuesi. Burri në rastin konkret. Në fakt, kjo është pyetja përgjigja më e thjeshtë që mund t'jap jo. Ne po vrasim njëri tjetrin në thonca, ne i referojmë shoqërisë. Gruaja është pjesë e shoqërisë, unë jam pjesë e shoqërisë, ju gjithashtu. Ne po modelojmë sjellje të tilla. Ne nuk po dim të adresojmë problemet e përditshmes derisa vemi tek vrasja. Kështu që unë do ta konsideroja më shumë vrasjen si formën e fundit të ushtrimit pushtetit ose të ndikimit autoritar që në rastin konkret burrat kërkojnë të arrijnë. Nëse dikush arrin të vras gruan e tij, bashkëjetuesen e tij, nënën e fëmijëve të tij, domethënë nuk arrin dot të kanalizojë natin apo të mbledh veten, siç themi në gjuhën popullore. Do thotë që ka patjetër një smundje mendore pas gjithë kësaj? Apo ne të gjithë mund të shndërrohemi në të tillë në një moment të caktuar? Koncepti i smundjeve mendore është një koncept mjaft i gjerë dhe mund ta trajtojmë në shumë nivele. Sigurisht që nga këndvështrimi profesional unë jam detyruar të them që smundjet mendore janë ato të cilat janë të pranishme në klasifikimet e pranuara tashmë që janë 2 kryesore të smundjeve mendore. Vrasja e një personi nuk përfshihet domosdoshmërisht. Sigurisht që ka personat që në ndikimin e një smundje mendore mund të kryejnë krime të ndryshme. Megjithse statistikat thonë që personat të cilët vuajnë nga smundje mendore në raport me pjesën tjetër të popullatës e cila nuk ka një smundje mendore të diagnostikuar janë shumë më pak të dhunshëm dhe më pak dëmsjellës, për sa i përket shoqërisë. Sigurisht, në rast se smundja mendore trajtohet ashtu siç duhet dhe ndiqet në mënyrën sipas protokolleve që ekzistojnë.
Pra, nuk do të angushtoja themi diskutimin në praninë e një sëmundje mendore sipas këtyre klasifikimeve. Por gjithsesi do thoja që kryerja e një vrasje sigurisht që kombinon patologjinë personale të personit, pra që jo domosdoshmërisht është e diagnostifikueshme sipas këtyre kritereve që unë përmenda, me patologjinë sociale të një shoqërie të caktuar. Dhe sa më e ndrydhur të jetë shoqëri, sa më patriarkale të jetë në shoqëri, sa më e dominuar dhe autoritare të jetë një shoqëri, aq më të pranishme do jenë fenomene të tilla të dhunës në familje. Sepse dhuna në familje, siç e tha dhe kolegja, është një fenomen i cili është lidhur shumë ngushtë me nevojën dhe domosdoshmërinë e një dominimi të një antarit familjes dhe në pjesën absolutisht më të madhe të rasteve të bashkëshortit ose të burrit, po mund të jetë dhe djali. Mund të jetë dhe babai. Po, mund të jetë dhe babai. Kështu që është një fenomen shumë fatkeq në krahasim me vrasjet e tjera, sepse konsumohet brenda realitetit familjar dhe shpeshherë në sy të fëmijëve. Shpeshherë në sy të fëmijëve dhe viktima nuk është vetëm personi që humb jetën, në këtë rast gratë, por fëmijët traumatizohen dhe mund të viktimizohen gjithë jetën e tyre si pasojë një akti të tillë të tmeshëm, të thojë. Vrasja e ditës së sotme, pra në orën 6 të mëngjesit, ka ndodhur në sy të vajzës 2 vjeçare të çiftit. Mund të rehabilitohet një fëmijë i tillë? Mund të lë gjurmë një gjë e tillë edhe tek një fëmijë 2 vjeç? Absolutisht që mund të lë gjurmë, pavarësisht se ne mendojmë që fëmijët deri në një moshë caktuar nuk i mbajnë mend më pastaj gjërat që kanë ndodhur, le të themi mbas moshës para moshës 3 vjeçare. Nëse ju jeni të informuar, besoj se po, përdoren strategji të tilla në lindjen e fëmijëve, të cilat synojnë krimin e një raporti të menjëhershëm të nënës dhe fëmijës sapo lind. Pra fëmia sa del nga barku i nënës, i vendoset nënës në bark sepse fëmia fillon edhe merr informacion menjëherë sapo del në jetë. Madje merr informacion që në barku. Që pa dalë në jetë. Kështu që imagjinoni që fëmia në moshën 2 vjeçare ka filluar të ecë, të flasë, të komunikojë, të identifikojë kush janë anëtarët e rëndësishëm të familjes dhe madje edhe t'i ndaj në një farë mënyrë, sepse deri në një moment caktuar mund t'i perceptoj si një njësi në vete të dy prindit, domethënë, dhe të shoh kush është njëri, kush është tjetri, cili është më i pranishëm, cili jo. Kështu që patjetër që lë gjurmë dhe sigurisht që ka nevojë të jetë në vëzhgim të vazhdueshëm, të mëpashëm, jo që i përket anëtarëve të familjes, por edhe institucioneve për kujdesis. Nëse të mbështes Neli, në fakt, teoritë për sa i përket shpjegimit të dhunës tonë, ose është individuale, ose të paktën e fashës individuale, ose të fashës strukturore. E fashës individuale kryesisht i referohet asaj që diskutuam shëndetit mendor, po pa diskutim që individi nuk është duke menduar kthjellësisht ose nuk është në ekuilibër real në momentin që kryen veprimin. Por kjo nuk do të thotë detyrimisht që gjithë personat e sëmundjes mendore mund të vrasin anëtarët e familjes. Jo të gjithë, por është një minorancë absolute. Në studime në fakt është hedhur poshtë problemi i shëndetit mendor. Fasha e dytë është ajo strukturore. Është kjo që ju përmendët tani kryesisht, ose teoritë feministe ose teoritë e dhunës edhe ciklit dhunës. Ky fëmijë i cili është rritur në një ambient dhunues, ose ka përjetuar një situatë të tillë, për post-traumës dhe elementit të tillë, ka shumë gjasa që ky njeri të tolerojë dhunën, sepse kam përshtypjen nuk do ishte herë e parë e dhunës, ka shumë mundësi që ky fëmijë nesër të tolerojë dhunën dhe të tolerojë gjithë format e abuzimit ndaj tij, sepse e tillë stil ai ka parë. Ose të ushtrojë dhunën. Po, edhe të ushtrojë dhunën, por kryesisht nëse do flasim për dhunën në familje, ajo është kryesisht gjinore. Është kryesisht gjinore, çka do të thotë që gruaja është e dhunuara dhe burri është dhunuesi. Dhe në fakt atëherë ndodh atëherë kur dhunuesi ose burri në rastin konkret kërkon të tregoj pushtetin e vet.
ose mendon se është prishur ekuilibri pushtetit në familje dhe kërkoj të tregon dominancën. Qoftë dominanca në aspektin ekonomik, gruaja me sa mësova, po nuk e di sa sigurt jam, kërkonte të krijonte pavarësi ekonomike. Në fakt në deklaratat e tij ai kishte thënë që e tradhtonte, dyshonte që ajo tradhtonte. Atëherë pushtetin mbi seksualitetin ose mbi tradhtim familjare, pushtetin ekonomik, emocional, social, domethënë pushtetin në gjithë aspektet. Cili do qoftë kjo formë e pushtetit të pa ushtruar në një moment caktuar ose të perceptuar si e humbur, edhe individi i pa edukuar me mënyra të qytetëruara të zgjidhjes konfliktit ose zgjidhjes papasurës, do vej drejt formave ekstreme të dhunës. Nuk do të rikthesh atë një që thatë juve, për sa i përket pasojave në të ardhmen tek një fëmijë që ka përjetuar dhunë në familje. Është e vërtetë ajo që thatë në fakt se fëmijët të rritur në një ambient të dhunshëm, në rast se nuk punohet me ta, nuk janë në përkujdes, sigurisht që mund të çojnë në të tilla pasoje, pra që të krijojmë individ të tjerë të dhunshëm ose individ të cilët janë viktima të vazhdueshme të dhunës. Qofshin ta dhe gratë, sepse ka dhe raste nënash cilët keq trajtojnë dhe ushtrojnë dhunë mbi fëmijët e tyre. Në fakt, po diskutoja... Themi dhunën në përgjithësi, jo thjesht ndërmjet partnerëve. Gjinore, po, në familja. Po diskutoja në fakt me studentët, përsa i përket familjaritetit dhe tolerancës si ata japi dhunës, në termat përgjithshëm, jo në rastin konkret. Dhe po kujtoja pak edhe veten time. Në momentin që jam rritur unë, dhuna mes motor, unë kam një motor, dhe dhuna në familje, forma e lojës, deri në dhunë në familje ishte tolerueshme. Do me thënë, unë me motor kam pas debate që aktualisht... Mund dhe të grindeshit. Po patjetër, që aktualisht që kam lexuar dhe kuptoj, e shikoj që pas ka një forma dhune. Në ato kohë ne nuk i perceptonim tilla. E njëjta gjë dhe me studentët. Janë të ekspozuar, si në familje, si në shoqëri, ndaj veprave të dhunshme, ndaj aktiviteteve të dhunshme, ndaj sjelljeve pahishme, ndaj fjalëve ofenduese. Po ne jemi pak shoqëri e dhunshme, madje edhe fjalorin e kemi të tillë, si për shembull ta futa një ose ri aty se shumë shprehje të cilat konsiderohen normale në përdorimin e përditshëm familjar, le të themi. Që duhet të jetë vetëm për ne këto. Jemi përjashtim. Kujtojmë shprehjen e famshme tani që ironizohet edhe në morët e Tiranës, më thënë kush të rre të dofon. Ose druri ka del nga xheneti. Ose druri ka del nga xheneti. Sigurisht janë shprehje të cilat janë përkrahur gjërësisht si frymëzuese, le të themi, të njëjtës qasjeje. Ne kemi pas filma deri vonë që qelloheshin fëmijët dhe konsiderohen normale. Po, dhe konsiderohen normale. Prandaj është rëndësishëm jo vetëm marrja e masave mbasi ndodhin këto ngjarje, por është rëndësishëm ndërhyrje kapilare që në edukimin e prindërve të ardhshëm, edukimin e fëmijëve që në fillim me shenjat e dhunës dhe çfarë duhet bërë, ngritjen e institucioneve patjetër që merren pastaj me pasojat e dhunës së mundshme, dhe me institucionet të cilat janë korrektuese në kuptimin le të themi institucionet që kanë bënë me dënimin e personave të cilët janë dënues. Megjithatë, po të kthehemi pas, duket se vrasjet në diktaturë, vrasjet e grave, kanë munguar, ose kanë qenë shumë të rralla. Në fakt, duket sikur mezi kemi pritur, sapo erdhi demokracia, ka pasur një lumë pastaj. Kjo është mjaft e shpjegueshme. Është normale kjo kur çfarëdo situate ndodh, çfarëdo lloj problemi social që përballemi, ne i referohemi në sistem si ka qenë. Në fakt, duket se dy kohë të ndryshme dhe sepse ato do thosha, janë dy sisteme të ndryshme. Shoqëria nuk është, kjo shoqëri që ne jemi sot është shumë herë më dinamike. Përballet me situata stresante ose të natyrës stresante shumë herë më ndryshe se ajo. Jemi në presione të vazhdueshme
gjatë gjithë ditës. Na mungon garancia, na mungon siguria. Shërbimet mbështetje dhe shërbimet mbrojtje janë shumë të domosdoshme në rastin e kërkojmë të edukojmë një shoqëri ose të mirë rrisim individët në një shoqëri. Kështu që nuk do bëja dot paralelizma. Ashtu si kundur në ato kohë nuk ka pas vrasje, nuk ka pasur as papunësi, nuk ka pasur as mungesë edukimi, nuk ka pasur, domethënë një mori nuk ka pasur në tjetër lloj stresi apo jo? Po sigurisht. Po jetonin të gjithë në të njëjtin stres. Unë do shikoj këto fenomene që ne hasim sot, të lidhura drejt për drejt me atë periudhë, qoftë edhe me periudhët e më përparshme, pasi shoqëria nuk zhvillohet me hope, shoqëria zhvillohet me vazhdimsi. Pra çdo periudhë është e lidhur me njëra tjetrën. Megjithatë ka disa faktorë që ne mund të përmendim në lidhje me këtë çështje. Sigurisht që ka pasur dhunë, por ka pasur dhunë që ngele e mbyllur brenda mureve të shtëpisë. Shoqëria ka qenë shumë e mbyllur sesa ç'është sot. Aksesi në media ka qenë pothuajse inekzistent i këtyre rasteve, qoftë kjo për arsye të mungesës së mediave, qoftë kjo edhe për arsye të censurimit, të ngjarjeve të tilla, pasi nuk mund të pranoj që në shoqërinë socialiste të mund të shëmtonin jetën e bukur. Patjetër. Pastaj sigurisht që zhvillimi i një shoqërie krijon hapësira shumë të mëdha për individët që të nxjerrin potencialet e tyre, dhe kjo ndodh edhe me gratë, edhe me fëmijët, edhe me të rinjt. Dhe një zhvillim i tillë, pra tentativat për zhvilluar potencial, tentativat për të qenë më të dukshëm, qoftë për veten, qoftë edhe për të tjerët, hasin në rezistencën e asaj pjesë të shoqërisë që gjithmonë ka synuar dominimin, që në këtë rast janë meshkujt me mentalitetin e trashëguar maskilist dhe patriarkal, që familja duhet jetë kjo, gruaja duhet jetë kjo, fëmijët duhet bëjnë kështu. Pra, një përplasje të tillë sigurisht që krijon pastaj edhe konflikte shumë madhore, të cilat një pjesë e tyre mund të përfundojnë në tragjedi. Pra, sigurisht që ka një shpjegim shumë të lehtë, do thoja unë, për të justifikuar këtë ndryshmërim midis këtyre dy epokave. Megjithatë, kjo nuk është dukurisht shqiptare. Absolutisht jo. Ne folëm pak edhe para se të fillonte emisioni. Fqinjet tanë, si Italia për shembull, kanë shumë raste të tilla. Në fillim ju thatë që kjo është karakteristike e shoqërive të ndrydhura, të varfra, vendeve si Joni. Por në fakt edhe në shtetet perëndimore janë të shumta vrasjet e grave. Në fakt, në përgjithësi dhuna dhe vrasja, OBSH-ja sot thot 1 në 3 gra përjeton një dhunë. Dhunë fizike ose seksuale, mos futemi te dhuna emocionale, psikologjike apo lloje të tjera dhunave. Kështu që nëse 1 në 3 gra në gjithë botën pëson dhunë, kjo mjafton të themi që edhe në vendin tonë 1 në 3 gra duhet jetë dënuar. Ose probabiliteti që 1 në 3 cila do qoftë, statusi social, edukimi i gruas, formimi, backgroundi, të ardhurat, ekonomia, çfarë do lloj karakteristike 1 në 3 gra është e dhunuar. Kjo është një kampan alarmi. Është një kampan alarmi sepse nëse ne krahasohemi me botën dhe themi bota ka 1 në 3 gra të dhunuara, ajo ka një rrjet shërbimesh të dedikuara. Njeh problemin, ofron shërbimin. Kjo është ajo që ky emision duhet shërbej. A kanë gratë sot të gjithë ato që na janë duke na dëgjuar, janë ose jo dhunuara? A kanë ato një linjë të posaçme të dedikuar ku të vend të adresojnë dhunën që ushtrohet? Besoj se ekzistojnë të tilla, po nuk e di deri ku e çojnë qëllimin e tyre. Ka informacion këto gratë mbi shërbimet që ofrojnë këtyre grave? Ka të paktën rrjete i organizatave jo qeveritare, ofrojnë një mori shërbimesh tjera, pak më të centralizuara shërbimet publike, po ka. A janë këto gratë informuara? Elementi i parë. Elementi i dytë. Një burr nuk vete drejtë në vrasje. Domethënë ka pas një dhunë të vazhdueshme të përsëritur që të vejë deri në agravim të dhunës në vrasje. Ky burr që ka dhunuar në vijshmëri është identifikuar? A ka identifikim të dhunuesve? Është identifikuar në shumë raste, është denoncuar, ka marrë dhe urdhër mbrojtje. Elementi i dytë. Dhe prapë janë vrarë. Gjykata e kupton që
Elementi dytë, gjykata. Unë ti shteti sistemi drejtësisë e kuptojnë që këta individ të cilët nuk janë trajtuar siç duan në sistemin e parë të korrektimit, që mund të jetë respektimi distancës, një mori faktorë, shkurdri mbrojtjes, këto lloj masa që kanë marrë kanë qenë ineficiente. A u shoqëruan këto lloj masa në thonjza me edukimin e këtij individi? Ky individ, pa diskutim që dhunon sepse nuk di ta adresoj inatin, negërsinë, zëmërimin që ka. A u mësua ky individ, a u trajtua ky individ si ta adresoj zëmërimin? A u ofruan shërbime këshillime për këtë individ, për dhunuesin janë duke folur? A u ofrua këshillim? A u ofrua, në fakt, jashtë ne kemi parë, në filma kanë përshtypjen kanë parë gjithë qytetarët, të cilët me urdhër gjykate individi detyrohet të ndjekë kaq seanca trajtimi. Kjo është një koncept që te ne as nuk e çon njëri ndërmend. Edhe grupe të tipit si alkoolistët anonim ka edhe terapia, gratë dhunuara në grup. Konsiderohen si luks për shoqërinë shqiptare, si të shtrenjta, por në fakt pasojat që sjellin mos trajtimin në këtë mënyrë janë shumë herë më të shtrenjta, qoftë edhe financiarisht, jo vetëm thjesht me humbjet të jetës. Jo dhe desha të them diçka në lidhje me përhapjen e fenomenit dhunës në familje në shoqëri të ndryshme. Sigurisht që këto janë fenomene botërore, ndodhin kudo. Ndryshimi qëndron tek mënyra e trajtimit, siç tha dhe kolegja, mënyra e adresimit të problematikës, edukimi dhe ndjeshmëria që ka shoqëria në lidhje me këto fenomene. Unë fatkeqësisht më duhet të them që ka një lloj tendence për të normalizuar, ndoshta jo vrasje, po edhe kur ndodhin vrasje, shpejt vrapohet për të gjetur kush është fajtori. Fajtori është i qartë, ai që ka ushtruar dhunë, ai që ka kryer krimin, po kërkohet edhe duhet të ketë bërë diçka ajo që ka provokuar. Patjetër. Pra më provokoi, prandaj e raha, më provokoi, prandaj e vrava, më tradhtoi, prandaj e vrava, ose dyshova se më tradhtonte dhe prandaj e vrava. Pra, bota është e meshkujve, it's a man's world. Është në një titull. Feministe. Po, nuk është teori feministe, është realitet të drejtë. Por dhe ky është një realitet, por unë mendoj që mund të bëhet diçka mbi këtë realitet dhe kjo arrihet nëpërmjet hapave të cilat nuk fokuson ose nuk mjaftohen vetëm me dënimin përfundimtar të personit dhunues. Ato duhen të shtrihen menjëherë sapo krijohet një familje. Pikërisht, bota është e burrave, po janë burra që lindin gratë dhe besoj se rrënjët gjitha problemet i kanë te edukimi. Lindin gratë? Gratë që lindin burrat. Po, sigurisht gratë janë pjesë e rëndësishme e patriarkalizmit, e ushqimit patriarkalizmit fatkeqësisht. Bëhen pjesë shumë e rëndësishme e këtij mekanizmi. E vendoses piedestal burrave. Më duhet të shkoj në publicitet dhe kthehemi më njëherë pastaj në studio. Jemi kthyer pra në studio tek rasti i Vlorës, kur dalin ishte bashkëshortja që mbyti gruan në fakt dhe pastaj tentoi edhe vetvrasjen. Megjithatë, kur dalin përpara tokave të zeza për masën e sigurimit, nuk shfaqen pendes. Në përgjithësi burrat vrasës nuk shfaqen pendes. Nga ana psikologjike si shpjegohet kjo? Do të thotë, ky është një fenomen lehtësisht i ndryshëm, bëhet fjalë në fakt tu burri nuk e kompletoi vetvrasjen. Themi, por është një fenomen që quhet vetvrasje. Dhe sigurisht që bën pjesë në familjen e madhe të dhunës në familje, domethënë. Por këtu personi në një farë mënyrë ka një ego pak më të shkërmoqur, sa që arrin të bëj keqet e vetes vet. Shfaqja e pendesës është një aftësi e personave të cilët kanë një integritet psikologjik relativisht formësuar. Mungesa e empatisë dhe e keqardhjes apo e pendesës ndaj dëmit që mund t'i shkaktojë të tjerëve është, themi, tregues i një niveli
të rëndësishëm, do thoya madje të lartë, më mirë se sa të rëndësishëm, të çrregullimit personalitetit antisocial. Unë nuk mund të flas për rastin konkret nëse kemi të bëjmë me një person me një çrregullim të tillë. Megjithatë, unë nisa nga informacioni juaj mbi mungesën e pendesës në sallën e gjyqit, sepse një qenie njerëzore edhe në rast se kryen një krim në momente tronditit të thellë psikologjike apo gjaktencie, sigurisht që ka mundësinë që të punoj me veten edhe të kuptoj dëmin që ka shkaktuar. Dhe mungesa e kësaj aftësie sigurisht që tregon për një nivel të lartë të çrregullimit personalitetit antisocial, që është kryesisht është thelbi i çrregullimit personalitetit antisocial, pra pamundësia për të ndjerë empati, pamundësia për të ndjerë në faj, pamundësia për të kuptuar atë çfarë ka shkaktuar të tjerëve, dhe kjo e bën që të përsërisi të njëjtin krim. Dhe do thoya që pjesa më e madhe e personave që përfundojnë në burgje në mënyrë kronike janë persona të cilët vuajnë nga çrregullimi i personalitetit antisocial. Në aspektin social është ajo që Neli tha në fillim. Ne jemi në një shoqëri maskullore. Edhe burrat, djemtë e hershëm dhe burrat aktual janë rritur dhe janë mësuar për të qenë dominant. Çka do të thotë? Edhe në rast të një situate të tillë, është e tupshme për shoqërinë tonë që një burr të kërkoj falje. Pse? Sepse ai është rritur për të pasur gjithmonë të drejtë. Edhe ky lloj presioni shoqëror në fakt ka bërë këtë që ju thoni që ky burr mos kërkoj pendesë. Edhe në rast ai e ndjen vërtet, dhe në rast e ndjen vërtet, presioni social atë nuk e lejon të shfaqë shenjtopsie. Sepse kulturalisht për ne, shfaqja, kërkimi faljes apo i pendesës është një shenjtopsie. Ne kemi një shprehje se qajnë burrat? Është karakteristike e femrave, e grave, ato mund të pendojnë, ato mund të qajnë, një burr kurrë. Edhe kjo i shton akoma të paktën kulturalisht, kjo i shton akoma më shumë elemente të bëu burrnesh. Po, bëu burrnesh. Ky është një element tjetër i cili i shton edhe më shumë shanset që gratë sot të dhunohen edhe më tepër. Edhe të pranojnë dhunën sepse kemi pranuar këtë diferencë në status social. Po këtu lidhet me atë që thash përpara, domethënë se këto meshkuj rriten nga femrat, nga nënat, të cilët e kanë trupëzuar, se thoshte e kanë brendësuar këtë lloj mentaliteti dhe e ushqejnë këtë, domethënë djemt u rriten si princër për të bërë mbretër, themi të ardhshëm, dhe që kanë gjithmonë të drejtë dhe që mund të marrin gjithçka në jetë, pavarësisht se si dhe ku dhe sa. Është një gjë që merr shumë kohë për të ndryshuar, por që mendoj që bisedat të tilla mund të kontribuojnë sadopak. Megjithëse u bën shumë vite në fakt që bëhen biseda të tilla, emisione të tilla dhe përsëri më duket si misioni i pamundur që mund të nuk adresohen drejt. Po efektet e kësaj gjëje ne mund të shohim pas disa dekadave. Jemi shumë shpejt për të parë efektet e ndryshimit shoqëror, le të themi të hapjes së shoqërisë, po edhe të edukimit. Nuk mund të presim që gjërat të ndryshojnë brenda natës. Në fakt do jemi pak skeptike për sa i përket mesazhit që transmetojmë. Edhe nëse ju thoni që ne kemi bërë plot emisione të cilat adresojnë dhunën, e rëndësishme është çfarë mësoi dhunuesi dhe çfarë mësoi dhunuara nga ky emision. Nëse ne jemi këtu në takim bashkë për diskutuar mbi mundësitë që kanë individët që nuk adresojnë dot inatin, ku ta adresojnë, si ta adresojnë. Dhe dalim në konkluzionin që nuk ka të tilla në Shqipëri. Po të paktën ai ta kuptoj që kjo lloj dhune që është duke ushtruar është e gabuar dhe ky lloj mblefi që ai ka mundësi ta kanalizojnë në drejtime tjera. Edhe ne duhet i tregojmë rrugën ku ta adresojnë. Këto emisione, kryesisht kanë parë emisione të paktën të cilat ndalohen në detajet e historive personale, që nuk je fare as duke edukuar, as duke transmetuar mesazhe. Të dënosh jetën e tjetrit ajo në fakt. Je duke lënduar të lënduarin. Po ka plot emisione. Nuk janë fare. Po kam përshtypjen që ne nëse i referojmë këtyre emisioneve, jo, unë them nëse i referojmë këtyre, ky është 2 herë gabim, ky lloj emisioni, ndërsa një emision i cili thot një gruaje sot, e cila ka frikë burrin në shtëpi. Me këtë flasi, kur të flasi, si të flasi.
Në fakt, sot kemi një ligj shumë mirë të adresimit dhunës, i cili kërkon impenjimin e punojësve shëndetësisë, punojësve të policisë, punojësve sistemit arsimor, punojësve ose aktivistëve të komunitetit, të cilët të identifikojnë rastet e dhunës dhe t'i dresojnë ato. Unë kam përshtypjen që duhet jenë shumë të gratë të cilat vënë sot në spitale apo poliklinika për të marrë mjekim për shenjat e dhunës. Por nuk din ndonjë praktikë të mirë të personelit mjekësor të trajtoj dhunën. Fuqizoj viktimën, të tregoj shërbime. Shpeshherë kam përshtypjen se nuk duan të përzihen. Po kjo nuk është përzierje, vetëm personelit shëndetësor. Ndonjë shumë raste qoftë edhe nga praktika ime, por qoftë edhe nga kolegë, cilët personat të dhunuar shkojnë edhe në organet e rendit edhe kanë probleme familjare. Zgjidhen me njëri tjetrin dhe përfundojnë në drama pastaj kur është tepër vonë. Nga puna juaj, si psikiatër, si psikoterapeut, ka ndodhur që të vite kjo një burr që dhunon gruan dhe ka dashur në një farë mënyrë të qetësoj zemërimin e tij që ka brenda? Ka pasur raste, janë shumë të rralla, po ka pasur raste. Edhe sigurisht që personat mund të përfitojnë nga kjo gjë. Po e ke zgjedhur situatën? Kam zgjedhur, duhet të marrim informacione nga personat që jetojnë me këtë pastaj. Megjithatë, desha të them që hapi i parë për të zgjidhur çdo lloj problemi që ekziston tek secili prej nesh është ta pranojmë problemin. Dhe është vështirë për personat të cilët janë dhunues të ushtrojnë dhunë, sepse është pjesë integrale e mënyrës së tyre të menduarit për marrëdhëniet dhe për familjen. Prandaj janë të rralla rastet ku vetë personat vinë të kërkojnë ndihmë. Ka pasur raste dhe kam bërë një analizë goxha të thellë dhe të arsyeve pse ato kanë arritur deri në atë rast. Dhe janë larguar nga terapia me një mendim ndryshe, megjithatë mendimi nuk mjafton. Ndryshimi duhet të jetë shumë i thellë dhe duhen kuptuar rrënjët që kanë bërë të mundur instalimin e kësaj cilësie të personalitetit. Dhe rrënjët janë shumë largë, duhet punë gjatë, e lodhshme, e mundimshme për t'u hapur dhe për të diskutuar gjërat të cilat janë vështira për një person. Individi që kërkon ndihmë është gjysmë i shpëtuar, sepse ai ka kuptuar që një gjë tek ai nuk është duke shkuar ashtu siç duhet shkojë. Edhe në këtë moment të paktën ai veti ka ndezur në thonjza motorët e brendshëm për ta rregulluar. Dhe këto ashtu si kundër dhe Neli thot, ka shumë garanci të janë raste suksesshme. Çështja është si ti ndërgjegjësojmë ata që nuk e dinë si janë dhe ku janë. Kjo është sfida, unë prandaj them. Dhe një nga mekanizmat është ajo që u përmendët, që ndodh ndoshta në vendet më zhvilluara ku brenda vendimit të gjykatës përfshirë këtu dënimi, mbrojtja, urdhri mbrojtjes, po edhe dënimi me burg, të përfshin edhe trajtimi i detyruar terapeutik për dhunuesin për një periudhë të caktuar kohe. Sigurisht që nuk është vendi këtu të diskutojmë për sa kohë dhe sa seanca duhet të vendosen, po që është një praktikë shumë e përhapur dhe e suksesshme, do të thonë. Gratë dhe burrat vrasin për të njëjtat arsye. Se ka dhe gra që kanë bërë burrat, dhe pse janë më të pakta nuk. Nëse jemi duke folur për dhunën brenda familjes, dhunën brenda familjes, sigurisht që uni dhe neja është arsyeja. Edhe në fakt literatura më thotë që krimet në familje ndodhin, dhuna kryesisht se krimi ndodhe më vonë, po dhuna ose shfaqjet e dhunës ndodhe një vjeçarin e parë të martesës ose të bashkëjetesës, sepse është momenti kur ti po heq unin dhe po bën ne. Domethënë po heq unin që për të qenë bashkë ne të dy, unë nuk duhet të jem më unë, në thonjza. Në këtu janë konfliktet e mëdha që individi ka me veten. Pastaj, mënyra se si individi ose është mësuar, ose është socializuar, ose është edukuar, ose di të zgjidhë situatën, është ajo që garanton bashkëtesën ose martesën. A vrasin gratë e burrat për të njëjtat arsye? Arsyeja është e njëjtë. Ata vrasin sepse nuk din të sillen ndryshe.
sepse nuk kanë mundësi, nuk kanë potencial dhe nuk janë të Jo, dhe ka një ndryshim themelor për mendimin tim. Zakonisht vrasin për vetmbrojtje, për vetmbrojtje dhe për mbijetesë në një situatë dhune. Edhe kjo shpreha Juli është mbushur kupa. Sepse ajo është rritur dhe është edukuar, edhe këtë e kam pak çështje debati, ajo është rritur dhe është edukuar të duroj. Asaj ti kanë thënë që është normale që ai të ushtroj presion apo të ndaj teje. Sepse ajo në thonjë nuk ka ku të ushqehet ndryshe nëse largohet nga shtëpia. Pse? Sepse unë dhe ti nuk i kemi ofruar shërbime mbështetëse për një jetë pavarur. Okej, kjo është deri tek divorci që unë do ta lë dhe do iken nëse ai po ajo nuk ka ku të vejë, sepse nuk e mbështesin më. Nuk e mbështesin më. A vrasim ne për të njëjtën arsye? Në fakt çfarë është vrasja? Domethënë, unë kam përshtypjen që individi që vete der të vrasja, ose është një vrasës i lindur, që sipas teorive të krimit, ose është një vrasës i lindur, edhe këta janë shumë të pak në numër, ne jemi duke folur për vrasje pasion. Të lutem të term. Patjetër. Mos të term. Domethënë është një nga termat që unë urrej më tepër të drejtën, sepse nuk vrasjet e pasionit. Vrasjet e pasionit, domethënë është një term i vjetëruar. Ka qenë i përfshirë në kodet penale. Është term krejtësisht mediatik. Është një term, jo, ka qenë edhe term ligjor në shumë vende është hequr, madje ka diskutime në rangjet e shkencëtarëve për kontributin e një terminologjie të tillë në mbajtjen gjallë të këtyre fenomeneve. Për motive dobta kemi kaluar. Të vrasësh nga dashuria. Për motive dobta, sepse është një motiv i dobët. Po ky është një motiv i dobët. Situata e marrëdhënies ka arritur deri në atë kufi, sa që ti je i tjetrit ekzistencën. Sepse ti nuk mund ndërveprosh dot me tjetrin, ose sepse tjetri nuk është duke ndërvepruar me ty sipas kushteve që ti i vendos. Po ti duhet ndërgjegjësosh se ti nuk je ai që vendos kushtet e jetesës tjetrit. Domethënë, në këtë kuadër mund të them që individi që vetë e vret ka një problem, ose në atë moment që është duke bërë vrasjen, ka një çekullibëri, ose është duke kaluar nëpërmjet një tensioni ose një problemi emocional. Megjithatë, doktori nuk është dakord që gratë dhe burrat vrasin për të njëjtat arsye. Jo, unë nuk do thoja as pak që vrasin për të njëjtat arsye. Unë mendoj që në rast do kërkohet një statistikë e arsyeve të vrasjeve që bën gratë dhe burrat, të shikohet një dëshmëri goxha e madhe për sa i përket motiveve të vrasjeve. Dhe në përgjithësi në pjesën më të madhe të rasteve, gratë vrasin për të vetmbrojtur, për të mbijetuar, për veten e tyre ose fëmijët. Për fëmijët. Jo, për mua vrasja është vrasje në gjithë dimensionet, pavarësisht sigurisht vrasja është vrasje. Gjinisë e cila realizon vrasjen. Po arsyet, ne folisim për arsyet, sigurisht vrasja është vrasje. Është në të dyja rastet e dënueshme dhe në asnjë rast nuk është e justifikueshme. Jo, për vetmbrojtje nuk është e dënueshme. Po këtë do të thënë në fakt nuk dënohesh nëse vret për vetmbrojtje. Të tregon që ka një ndryshim. Por në rast të dënimit dhe pasojës që shkaku të sjell në vrasje, po unë jam më shumë të mos çojmë shoqërinë drejt të vrasjes dhe drejt justifikimit të vrasjes. Po promovoj vrasjen. As drejt justifikimit drejt. Mos e kalojmë atë kufi se pastaj është i rrezikshëm. Sigurisht, po për parandaluar këtë situatë duhet të ekzistojnë mekanizmat e dur për të adresuar dhunën. Gjëra të tilla mund të parandalohen? Po si patjetër që parandalohen, po ne folim të gjithë kohës se si mund parandalohen drejtën. Që nga prania e institucioneve ekzistojnë këto mekanizma. Jo vetëm prania e tyre, po edhe funksioni i institucioneve. Por për mendimin tim një parandalues shumë i mirë është edukimi. Është më i kushtueshëm në bazë, por ama jep frytet e veta më tej. Priten efektet shumë më vonë në jetë, sepse kur duhet edukohen fëmijët që të bëhen prindër të mirë, të bëhen bashkëshortë të mirë, të bëhen bashkëshorte të mira, të bëhen qytetarë të mirë. Dhe kjo është një gjë që merr kohë të ndodhi, dhe nuk mund të presim ne me një herë. Fatkeqësisht ka një tendencë për të gjetur zgjidhje të thjeshta. Dhe zgjidhjet e thjeshta pavarësisht se mund të jenë spektakolare në momentin e parë, po janë dritë shkurtër si gjë. Kështu që
Sigurisht që parandalohen, por besoj se një rol shumë të rëndësishëm luan dhe shteti, sepse në qoftë se do të sjellim kujtes ngjarjen e shteti ka 15 vjeçares abuzuar nga inspektori i policisë, Jëma bashkë me të ka shkuar në polici dhe atje nuk ishte marrë. Duhet kujdeset për gjitha këto aspekte që ne përmendëm. Pak më përpara, nëse ligji ty të thotë që një punonjës në shëndetësie i përgjegjshëm është ai i cili kur e evidenton që një plagë është shkaktuar për shkak të dhunës në familje, ta denoncoj, ta marrë seriozisht, të ofrojë shërbimin, ta lidhi. Jo ai që përfiton nga rasti. Ta lidhi individin me shërbimin e dedikuar ndaj dhunës ose ndaj pasojës që ka ardhur nga dhuna. Këtë gjë pa diskutime ka të detyrueshme policia. Domethënë, aty nuk kam asnjë koment për thënë për një rast të tillë. Kam përshtypjen, është i papranueshëm edhe për vetë kolegët, jo për ne që jemi qytetarë, kjo sjellje një polici. Duhet jetë edukatori në kopësh, mësuesi në shkollë, gjithashtu një aktor shumë i rëndësishëm. Prindi në shtëpi. Ai është modeli. Është themelor. Ai është modeli. Domethënë një familje e cila në të cilën ushtrohet dhunë, nuk respektohet rregullat, nuk respektohet njëri tjetri, nuk respektohet mendimi, nuk respektohet liria, nuk garantohet liria e antarëve, nuk respektohet liria e antarëve në familje, nuk do të mund kur të edukojë një qytetar të nesër. Më nuk më shqitet nga mendja nga familja ime ku kanë qenë fëmijë dhe nxënës. Thonë edhe bëjnë ato mbledhje përbashkë prindër dhe fëmijë. Dhe kishte prindër që vinin dhe thonin mësuesis, marrif. Kjo është shumë e vërtetë. Është mjafton për të shpjeguar normalizimin e ushtrimit të dhunës për të sjellë një efekt caktuar. Ky mentalitet i ka rënë të thella tek ne, megjithatë të bëjmë sa kemi mundësi për ta përmirësuar situatën. Unë falenderoj që ishit në emision. Faleminderit dhe ju që na ndoqët, ne do të rikthehemi nesër në orën 18. Mirupafshim.